ka një rritje të lehtë të numrit të rasteve të reja, por ajo që është për të lavdëruar është sensibilizimi, gratë paraqiten në stade të hershme, vijnë edhe për kontrole rutinë, gjithashtu ka një ulje të vdekshmërisë. Në qoftë se lobohej gjithmonë për bërjen e mamografisë, që ishte domethënë ekzaminimi standard, gold standard për të ekzaminuar dhe për të diagnostikuar, së fundmi vendin e parë zë ekografia, sepse po preken moshat e reja. Nëna të reja, të cilat ndonjëherë edhe gënjehen nga mosha, por kanceri i gjirit prek çdo mosh dhe asnjë nga gratë nuk është e përjashtuar. Ndërsa drejtuesi operatorit i shërbimeve të kujdesit shëndetësor Lorenzo Regjo tha se në 9 muaj të fundit, nga janari në shtator 2023 janë diagnostikuar 45 gramë kancer gjiri në bashkinë e Vlorës. Gjatë gjithë vitit ne kemi bëhet mamografia falas në spitalin rajonal Vlor dhe kjo ky muaj është muaj sensibilizimit të ketë një shtytje më të fortë. Është vlen për të theksuar që institucionet shëndetësore dhe spitali rajonal Vlor mamografin për gjitha femrat dhe gratë e ka falas. Dhe kjo është më tepër e rëndësishme që të dhe në moton që duaj jetën kontribuo për veten.